Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zbuloni që farindos trupi tuaj nëse konsumoni kafe në mëngjes. Të konsumosh një filgjan kafe në mëngjes me stomak bosh mund të mësit mënyra më e mirë për të filluar ditën. Në fakt, mi këtë besojnë se koha më e mirë për të shijuar, filgjanin tuaj është midis ora të ora 9.30 dhe 19.30. Këtu do të mështoni efektet që ka kysdakon në shëndetin tuaj. Mund të ndjeni më të fjetur. Kafeja është një pie që ju zionë të pak të më përshumicën, por konsumimi i saj sa po dilni nga shtrati, mund të ketë efektin e kundërt. Kafeina dyfishon nivellet e hormoneve të stresit dhe mund të qoj në probleme me gjumin, gjë që rezulton në lodhje. Nëse e filoni ditën me një filgjan ka me sheqer, mund të ndihë një përstëri të përgjumur pas një peryudet të shkur tërkohe. Kjo ndodh sepse trupi prodhon një insulin për të kompesuar sheqerin duke bërë që nivellet e glukozës në gjak të bijen, gjë që rezulton në munges të energjie dhe, dhe angthi. Trupi mund të unë basë minerale thelbësore më shpejt. Konsumimi i kafes herët në mëngjes mund të bëjë që të unë shumë vitamina dhe minerale thelbësore. Mund të sabotoj thithje në hekurit, magnesit dhe vitaminave bët të cilat janë një tike për sistemin ton njërvor. Niveli lart i kafeinës gjithashtu mund të nëzirë kalciumin nga kocka tuaja, duke i bërë ato të dopta dhe të brishta. Mund të shqetësoj stomakun. Kafeina mund të bëjtë të ndjeni nevojën të shkoni në tualet më shpesh. Në fakt, disa ekspertë mjekësor rekomandojnë pyrin e kafe si një mënyrë për të përgatitur për provimet të caktuara. Kafeja aktivizon sistemin të nervor, i cili nga ana tjetër ndikon në zorën e trash dhe mund të shkaktoj diare. Shumë njërës pëlqen të shtojnë qumësht ose krem në filxanin e tyre dhe përshkak se shumica prej nesh kanë vështirësi në tretin e laktozës, kjo mund të shkaktoj edhe shqetësime në stomak mund të qoj në shtim në të peshës. Edhe pse kafeja e zez mund t'ju ndimoj të, të dish një dhjamin, ajo gjithashtu mund të shkateroj gjumin tuaj. Kur nuk flinë mjaftu e shumë keni tendencen të ndjeni më të uritur dhe të keni më shumë dëshirë për mbërsira që ju bëjnë të shtoni në peshë. Mund të përkesoj angthin. Kur zjoni në mëngjes, nivellet uaj të hormoneve të stresit, janë i zakon një larta. Për shkak se kafeina është një stimulues, ajo i e pëtrurit një efekt nervoz dhe madje mund të shkaktoj sun me angthi për disa njërës. Në mund të thaj lëkurën. Për shkak se kafeja ju bënd të përdoni tualetin më shpesh, ajo dhe trupin. Kur dhe është më e vështirë që toksinat të dalin nga trupi për mes lëkurës. Kjo nga ana tjetër e than lëkurën dhe e bon më të prekshme, ndaj problemeve të ndryshme si rudat e para koshme. Mund të rris nivelin e sheqerit në gjak, filgjani jua i ka në mëngjes, bën më të vështir për qelizat për të reguluar sheqeri në gjak, i cili mund të qoj në sëmundit të ndryshme. Sheqeri lartë në gjak nga ana tjetër, mund të qoj në shtim të kilogramëve dhe madje, mund të rrisë rezikun e infekcioneve të lëkurës. Një për nga nga tjetër, këtë janë në arsyet pëse kafja në mëngjes mund të jetë më e mirë se sa qaj. Kafja dhe qaj janë dy nga pjet më të konsumuara në të gjithë botën. Me gjitha të njërësit në mëngjes zjedhin zakonisht një filgjan kafe në vënd të qaj Kjo zdjedje që bëni mund të mëstjet a që rastësishme sa mendoni. Këtu do t'ju tregoj më arsyet pse kafja mund të jetë një alternativ më e mirë në mëngjes, së bashko me përfitimet e saj. Kafja do t'ju ndimoj të stërvitin i më mirë, nëse ju pëlqen të zjoni dhe të bëni një stërvitin e mëngjes, mund të jetë zgjidhja e duhur duke marë parasysh faktin se kafeja ka një sasi më të madhe të kafeinës se sa qaj, ajo mund të përmirësoj performancën të uaj fizike dhe të zvogëloj lodhjen nga ushtrimet. Kafeja do t'ju ndimoj të përqëndroheni. Duhet të përqëndroheni ndërsa studioni për një provim, apo po mërë një piesë në një aktivitet që kërkon fokus të madh, Në këtë rast, kafeja mund të jetë zgjedhja juaj. Për shkak se pia ka një sasi më të madhe të kafeinës, kjo do t'ju ndihmoj të bëheni vigjilent dhe të kryeni aktivitete gjatë orëve të natës. Për shembull, kafja gjithashtu do t'ju mbajë zgjuar. Kafja do t'ju japë një nxitje të menjëhershme. Çaji është një pije që përmban kafeinë dhe teaninë të arnina do t'ju ndimoj të relaksoni, pas ti kafeina ndërvepron me receptorët e andonozinës në trurin ton dhe zvogëlon ndjenjën e lodhjes. Duke marë parasysh se përçëndrimet më të larta të kafeinës në gjak, mund të shfaqen vetëm 15 minuta pas ti ta keni pyrë, Bëjt të qartë pse kafja është vetë mja pje, që jep energji të me një hershme. Kafja mund të undimoj në humbjën e peshës. Ka studime që sugërojnë se konsumi kafes është i lidrë me nivele më të ulta të indyrës, veçanërrisht të këburat. Studimet e kryër ambi kafshët gjithashtu të reguan të njëti në rezultat. Një studim tjetër interesant të regonë sa acidi klorogenik është një substancë e fuqishme për zvogëlimin e peshës trupore, duke konfirmuar kështu që kafja është një zidi interesante për ata që mund të kërkojnë një trup më të dobët. Kafja mund të ullë mundësin e shfaqës të diabetit. Një studim të regoj se kafeina ullë mundësin e shfaqës të diabetit. Vetëm tre filxan kafe në dit do të qojnë në ullje të rezikut për 22% të sëmundjes, e cila është mjaft interesante. Në një studim tjetër, kafja të regoj një ndikim në ullin e shanseve të shfaqes së diabetit të tipi 2. Ndije konfuz, nëse i një adhuru e si qajt, mund të mendoni të shtoni disa kafe në rutinën tuaj ditore. Qaj ka përfitimet të shumëta gjithashtu. Këtu janë vlerat magjike të kafes dhe përse duhet të konsumoni tre filgjan në ditë. Shëndeti i mëlqis, një analizë e rezultateve të nëndë studimeve të më parshme, ka të reguar se konsumimi i kafes lidhe direkt me një rezik më të vogël të zhvillimit të cirozës. Studime të regojnë se të konsumuarit një filgjan kafejë në ditë, lidhet me 22% më pak rezik për zhvillimin e cirozës, një sëmundje mundje mërqis që shkaktohet zakonisht nga konsumi të e përt i alkolit. Dy filgjan kafe lidhet me 23 më pak rezik, së e zemrës, një analizë më shumë se 200 studimeve ka zbuluar se njërësit të cilët konsumojnë më shumë se 3 dhe në 4 filgjan kafe në dit janë 19% më pak të rezikuar nga sëmundjet kardiovaskulare. Diabeti i tipit 2 Një analizë e disa studimeve ka zbuluar se qdo filgjan shtes, kafe, lidhet me 7% më pak rezik për të zhvilluar diabetin e tipit 2. Depresioni Një studim ka zbuluar se konsumit të pak tën një filgjan kafe qdo javë lidhet me 15% më pak rezik për zhvillim të depresionit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi nderi që e patë videon tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit